Partitë e vogla intensifikojnë presionin ndaj Partisë Socialiste për të bërë pjesë e qeverisjes. Kreu i Partisë Socialiste të moderuar, Gjergji Koja, i ka kërkuar lidershipit socialist që në respekt të marrëveshjes paraelektorale të përfshijë në qeverisjen qendrore dhe vendore përfaqësuesit e kësaj force politike. Është mirë edhe për vetë person që Partia Socialiste e Moderuar të jap kontributet e saj në qeverisjet në nivel qendror dhe vendor. Është mirë për vetë koalicionin e qeverisës që PSM të bëhet pjesë e kësaj qeverisje me burimet e saj njerëzore dhe profesionale. Pasi vendet e qeverisja kanë dhe të kenë akoma më shumë nevojë për rifreskime politike dhe riformatime të shpeshta profesionale. Në aktivin e partisë, Koja ka kërkuar organizimin e të gjitha strukturave në funksion të zgjedhjeve të 2017-s. Duhet padyshim nga ju të parët dhe sigurisht që këshilltarët tanë kanë një përgjegjësi jo të vogël politike për të filluar përzgjedhjen dhe afrimin e kandidaturave potenciale për deputet në degët rajonale. Padyshim që nga sot e mbrapa do të kemi edhe një intensifikim të marrëdhënieve me vetë Partinë Socialiste dhe sigurisht ne garantojmë një gatishmëri të plot, lojalitet dhe qëndrueshmëri politike në raport me maksimalizimin e një vote që i duhet një të majte për të vazhduar reformat të cilat e djatha me 2, 3 apo 4 kryetar nuk kanë ndërmend t'i bëj kurrë. Në aktiv përshëndeti dhe deputetja e Partisë Socialiste Blerina Gjulameti. Reforma e nisur nuk përfaqëson gjë tjetër pikërisht vetë se zërin e qytetarëve, të cilët kërkojnë me ngulm ndryshimin e këtij sistemi të hapur dhe rivendosjen e drejtës. Kemi shprehur vendosmërinë tonë gjatë gjithë kohës që së bashku me aleatët tanë strategjik ndërkombëtar si Shtetet e Bashkuara apo Bashkimi Evropian, t'i japim qytetarëve një sistem gjyqësor që jep vërtet drejtësi. Duke shprehur besimin e plot në miratimin e saj dhe në hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, Partia Socialiste dhe Partia Socialiste e Moderuar do të ecin së bashku të sigurt në zgjedhjet e 2017-s për një mandat të dytë qeverisës. Partia Socialiste e Moderuar në zgjedhjet e fundit mori 16.000 vota dhe përfaqësohet me 19 këshilltar bashkiak në rang kombëtar.